Shkova më ramë të bankomate me të rejq në elek. Vjen një në këto grabitë si dangë si kënë fytë mojnë, pa mu më luj. Pa s'pa luj mërë, i thash. Bjerë legë ta. I thash pa pritë mërë, thash të fusim kodin, sa legë ketë mirë. Futa kodin aty unë, sa pak jo aty. Filloj unë mëshin sytë me lotë. Thash më së mërzit e rëbur, thash. Mos mërë, thash, po të ishin një betar fare e bur. Falem njerë, ti thash unë. Pa, thash. Pa sa halë gjithë sa dush. Ne se aty të regovon halët, problemet e mija gjithë, filloj me qajtë, këm kapi hem qafë. E për qafove në unë këte. A mu tha, ke TikTok kam, thash. Futu sa TikTok, thash, të të njësi vlaj luan, thash. Rofshë, thash, falem njerë. Zot në arru, e ka njërës mirë sa dushëre.